afro 3 unë opozita protestoj duke blokuar 6 segmente rrugore nga veriu në jog. Si pasoj aksionit të mosbindjes civile, mbështetësit e Partisë Demokratike paralizuan lëvizjen e automjeteve në mbi kalimin e Kamzas, rreth rrotullimin e Shkozetit, atë të Bradasheshit, Rogozhinës, Levanit e Milotit. Të vetmet që u lejuan të kalojnë që në ambulancat. Ndryshe nga protesta e shtatetorit, kjo të martës ishte e qetë me përjashtim të disa tensioneve që pati kryesisht në Tiranë dhe në rrethrotullimin e Bradasheshit. Afrimi i uniformave blu brenda perimetrit të protestës e ndezi tensionin me spalve vetëm 30 minuta për para mbylljes së tubimit. Largoni këta bandit me uniform, në të kundër, Surreni do tjetë destinacioni protestuese. Në vend të Molotovit, sikundër në kryqytet, edhe në rrethrotullimin e Bradasheshit dhe atë të Shkozetit, protestuesit do gjën goma makinash. Por demokratët nuk akthim pas deri në largimin e kryeministrit Rama. Qeveria teknike është e vetmja zgjidhje për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Pas përfundimit të mosbindjes civile, u hap edhe qarkullimi për automjetet në 6 segmente të bllokuara, ndërkohë që policia e devijoi për 3 orë lëvizjet e tyre në akset të tjera rrugore.